Njihuni me 3 shenjat më xheloze të horoskopit. Demi. Para se gjithash, Demi nuk është vetëm një nga shenjat më xheloze të zodiakut, por edhe një nga më dyshuesit. Demët njihen për besnikërinë dhe për kushtimin në marrëdhëniet e tyre, kështu që presin që partneri i tyre t'u kthejë në të njëjtën mënyrë. Pra, niveli i tyre maksimal i angazhimit vjen me një dozë të madhe xhelozie. Luani. Pavarësisht se janë mjaft të sigurt në vetvete, luanët meritojnë një vend të veçantë në listën e shenjave më xheloze. Kjo për shkak se janë njerëz intensiv dhe shpesh i lën emocionet e tyre t'imposhtin. Përveç kësaj, luanët nuk e tolerojnë tradhtinë dhe mund të bëhen autoritar nëse ndjejnë se dikush i ka tradhtuar ose u ka lënduar krenarinë. Akrepi. Posesiviteti është pjesë e natyrës së kësaj shenje, prandaj është ndër më xhelozët e zodiakut. Edhe pse akrepët nuk tregojnë se si ndihen, ata i vëzhgojnë me diskrecion të dashurit e tyre dhe madje mund të planifikojnë një hakmarrje të vogël. Së fundmi, akrepi mund të jetë xheloz për gjithçka, por di edhe të kontrollojë veten. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja.